Gjermania nisi kontrollet në kufin të saj me 5 vëndet e Europës përendimore në përpjekje për të luftuar emigracionin e parregullt. Kontrollet policore fillua në orët e mëngjesit të së hënës në kufin të me Francën, Hollandën, Belgjikën, Luksemburgun dhe Danimarkën dhe do të vazhdojnë për 6 muaj. Nga viti kaluar, Gjermania zbaton kontrollet të tila edhe në kufin me Polonin, Republikën Çeke, Austrinë dhe Zvicrën. Gjermania antare Bashkimit Evropian njoftoi javën e kaluar se do t'i zgjerojë kontrollet kufitare në të 9 kufijtë të saj toksor, sipas për të goditur emigracionin e parregullt dhe krimin pas sulmeve të fundit të ekstremistëve. Kontrollet kufitare, sidoqoftë, kanë vënë në sprovë unitetin evropian, sepse disa argumentojnë se ato janë në kundërshtim me zonën e lëvizjes së lirë brenda Bashkimit Evropian e njohur si Schengen. Me rregullat e Bashkimit Evropian, shtetet anëtare mund të vendosin përkohësisht kontrollen të ashtuquajturin kufin të brendshëm në rast të ndonjë kërcënimi serioz, siç është ai për sigurinë kombëtare, por kontrollet kufitare duhet të zbatohen si mjeti i fundit në situata të jashtëzakonshme dhe duhet të jenë të kufizuara në kohë.